Dashi. Sot do reflektoni gjatë para se të veproni dhe vetëm pas dite mund të merrni vendime në çdo fushë. Ju të dashuruarit mund të keni një mëngjes disa konflikte shumë të vogla, por që do të kalojnë pa probleme serioze. Pas mesditës do pajtoheni e do dashuroheni marrësisht. Për beqarët do paraqiten mundësi shumë herë më të mira nga më parë, mjafton që t'i shfrytëzoni sa më shumë. Në punë mos keni frikë për asgjë sepse gjithçka do t'ju ecë sipas parashikimeve që keni bërë. Por ju nuk ka pengesa të pakalueshme. Parat do jenë në një gjendje të kënaqshme. Demi, sot do jeni në humor të shkëlqyer dhe gati për të eksperimentuar çdo lloj gjëje. Nëse keni një lidhje, do e mahnisni partnerin me gjeste dhe dashurinë që do i falni. Ai më në fund do ndihet gati për t'ju bërë propozimin e madh, e pse jo për të filluar edhe një bashkëjetesë. Ju beqarët mos e frenoni veten. Nëse dikush do t'ju pëlqejë, shprehani ndjenjat. Në punë do ecni përpara duke përdorur argumentet e duhura. Askush nuk do t'ju akalojë dhe asgjë nuk do t'ju mposhtë. Pavarësisht orëve pak të gjata, nuk do ndjeni lodhje. Buxheti do fillojë të rehabilitohet. Binjakët. Ka mundësi që sot të mos jeni shumë realist dhe të kërkoni gjëra të pamundura. Sidoqoftë për ju të dashuruarit, klima në çift do të jetë përgjithsisht e ngrohtë. Jupiteri do t'ju bëjë të përjetoni momente të mrekullueshme dhe nuk do t'i harroni për një kohë të gjatë. Nëse jeni beqar, nuk do keni një ditë shumë të qëndrueshme. Herë do keni nevojë për dikë, e herë do ndjeni mirën ashtu si jeni. Vendosni se çfarë do bëni dhe mos prisni gjatë. Në punë, para se të pranoni përgjegjësi të reja, duhet të reflektoni me kujdes. Në sektorin financiar do keni shumë fat dhe buxheti do rritet. Gaforja. Mira ide do t'ju lindi në kokë gjatë kësaj dite, por nuk duhet të veproni pa qenë plotësisht të bindur për atë që doni të bëni vërtet. Të influencuar nga Saturni, ju të dashuruarit do bashkëpunoni më shumë me partnerin tuaj. Ai do di si t'ju bëjë të ndjeni mirë dhe të lumtur. Ju beqarët fal Marsit do keni mundësi për një takim shumë të veçantë. Në jetën tuaj do ndiset pasioni i dashurisë. Në punë do jetë dielli ai që do t'ju bëjë të keni vullnete të mos ndaleni përpara sfidave. Edhe sektori financiar do të shkojë më së miri. Papritur do merrni goxha para. Kujdes, mos i harxhoni të gjitha me një herë sepse do t'ju duhen për më vonë. Luani, sot do dalloni nga të tjerët. Do ndjeni të lirë për të bërë ato që keni në mendje dhe nga ana tjetër nuk do të nënvlerësoni as të tjerët. Gjithçka në lidhjen tuaj do të shkojë më mirë se sa e prisnit. Do komunikoni më shumë me partnerin dhe do kaloni edhe momente pasionante. Mos e lini asnjë moment ju ikë dëm. Ata që janë vetëm do kenë ndryshime dhe surpriza. Duket se takimi i shumë pritur do të ndodhë sot. Në punë do jeni me shumë fat dhe gjithçka do t'ju realizohet ashtu si keni dashur. Askush nuk do të mundet ju sfidojë dot. Marsi do t'ju mbrojë në planin financiar dhe ju mund të përfitoni për të bërë edhe ndonjë shpenzim më tepër. Virgjëresha. Nëse doni që gjërat ju ecin mirë sot, duhet patjetër të ndryshoni disa gjëra dhe pse jo të hiqni edhe dorë nga disa zakone. Situata në jetën tuaj në çift do të jetë e mirë, por shmangeni me çdo kusht të viheni në garë me partnerin. Kjo do sjellë edhe ndonjë mosmarrëveshje me të. Ju beqarët nga ana tjetër do takoni dikë i cili do t'ju bëjë të ndjeni mirë. Do përjetoni emocione të forta. Në punë do t'ju jepen përgjegjësi të reja të cilat me pak mundim do i përmbushni me sukses. Do ndjeni krenar për veten dhe nga ana tjetër do merrni shpërblime të majme nga shefat. Për financat do përkujdeseni shumë dhe do sakrifikoni edhe ndonjë shpenzim të nevojshëm. E gjithë kjo do të kompensohet. Peshorja. Dielli dhe hëna do bëhen bashkë sot për jetën tuaj dhe do t'ju japin zgjidhje për të gjitha problemet personale apo profesionale. Nëse jeni në një lidhje do keni shumë më të disponueshëm ndaj partnerit dhe do diskutoni gjëra gjatë me njëri tjetrin edhe për të ardhmen. Sinqeriteti, ndershmëria dhe dëshira e mirë do bëjnë që gjërat ju ecin për mrekulli. Ju beqarët duhet të afroheni me atë që ju përshtatet më shumë në të rësi dhe jo me atë që ju josh, por nuk mund të siguroj një të ardhmen. Në punë do jeni profesionist dhe të pandalshëm. Çdo pengesë do e kaloni sa hap e mbyll syt. Edhe çështjet financiare do të jenë më të qeta. Akrepi. Shumë planet do ndikojnë negativisht në jetën tuaj sot dhe do e keni shumë të vështirë të përqendroheni. Ju të dashuruarit do e kritikoni her pas here atë që keni në krah dhe kjo mund të krijojë një atmosferë të tensionuar.
Nëse jeni beqar, më në fund do takoni dikë që do t'ju bëjë ta dashuroni marrëzisht. Jeta juaj do ndryshojë rrënjësisht për mirë. Zemra do t'i shtojë rrahjet. Për fat të mirë, në punë do t'ju bëhet një propozim i ri ose do t'ju jepet një funksion më i rëndësishëm. Pranojeni pa nguruar. Financat do mbeten ende delikate, kështu që shpenzimet duhen menjanuar. Shigjetari. Turbullirat yjore do t'ju pengojnë sot të esni përpara. Nga ana tjetër, as ju nuk do të jeni luftarak. Nëse keni një lidhje do debatoni e do keni probleme të vazhdueshme me atë që keni në krah. Edhe pse do e kuptoni që I keni ju gabimet më të mëdha, nuk do të ulni hundën as pak. Ju beqarve, as sot nuk do t'ju shkojnë ndërmend të kërkoni dashurinë e do t'ju pëlqejë jeta që bëni. Në punë do I ngatërroni të gjitha gjërat dhe në vend që të hidhni hapa para do ktheheni mbrapsht. Financat do kenë vështirësi serioze. Mos merrni hua, por kërkoni ndihmë për t'ia dalë me aq para sa do keni në përduar. Britsjapi. Çfarëdo qofshin vështirësitë që ju dalin në jetën tuaj sot, ju do dini si t'i kaloni në momentin e duhur. Jupiteri do të mbretërojë në jetën tuaj sentimentale. Në përgjithësi ndikimi do të jetë pozitiv, përveç disa mospërputhje mendimesh të cilat nuk do sjellin probleme të mëdha. Ju beqarë do nisni një histori e cila do të evolojë hap pas hapi. Përgatituni shpirtërisht për emocione interesante. Në punë do keni fatin të provoni edhe disa sfida të reja vetëm që të ndryshoni rutinën e gjërave e të provoni veten. Kujdes vetëm me padurimin. Financat nuk do të jenë të këqija, por gjithsesi nuk duhet të merrni vendime të rëndësishme që kërkojnë edhe goxha buxhet. Ujori. Mos u nxisni për asgjë gjatë kësaj dite. Në punë parashikojeni pasojat e zgjedhjeve që do të bëni në mënyrë që të mos keni surpriza. Për jetën në çift do të jetë një ditë e qetë. Nuk do të ketë shumë pasion, por edhe zënka nuk do të ketë. Do jetë si një ditë e zakonshme pa asgjë të veçantë. Ju beqare do krijoni një lidhje sot me dikë që keni kohë që e njihni. Kujdes, mos u tregoni xheloz dhe posesiv, sepse edhe mund ta humbisni atë. Në punë do mundoheni fort që të arrini atje ku keni dashur dhe për këtë do përballeni edhe me inatet e kolegëve. Në sektorin financiar, planetët do të kenë një influencë mjaft pozitive. Përfitoni sa më shumë. Peshqit. Sado që të mundoheni sot nuk do të arrini dot të stabilizoni jetën tuaj dhe shumë gjëra do t'ju ecin keq. Edhe pse ju çiftet kishit parashikuar që të rregulloni çdo gjë me partnerin, ka rrezik që situata të mbetet e njëjtë. Marrëdhënia mes jush edhe mund të ftohet më shumë. Ju beqarët do hezitoni të zgjidhni midis dy personave shumë interesant dhe nuk do keni asnjë ndryshim në status. Në punë me pak mundim do I kaloni vështirësitë që ju kishin dalë përpara. Disa kolegë do I keni gjithnjë në krah. Në planin financiar do t'ju jepet një mundësi shumë e mirë për të rritur buxhetin. Mos e lini t'ju ikë nga duart.